Të pak tonë të tretat e gjyshtarve dhe prokurorve të sistemi të drejtsis nuk kanë kaluar ende në veting ndërkohë që u proces ka njësur 2 vite më parë, si pas për ditësimi të fundit të të dënave, 257 magistrat, gjyshtar, prokuror dhe ndim sa ligjor, kanë baruar drejta një filtrimin në shkallën e par të vetingut, ndërsa janë në pritet të këti procesi dhe 550 të tjerë. Procesi cili po kontrolon karrierën, integritetin dhe pasurit e gjyshtarve dhe prokurorve, ka njësër në vitin 2017 dhe po vion me ritme të gadalta duke u të nësuar në së fundin nga këllëgjëja si penges për plocimin në vakancave dhe formimin e organeve të drejtsis. Statistikat e deri dhe të njëshme të regojnë një numër më të lartë të gjyshtarve dhe prokurorve që janë konfirmuar në dëtyr në raport me ata që janë lërguar nga sistemi. 98 magistrat janë konstatuar me probleme, kërësisht me pasurit për të cilët KPK ka vendosur largimin nga sistemi. Ndërsa kanë kaluar me sukses shkallën e parë 108 magistrat, shumica e të cilëve presin verdiktin final nga kolegji i posaçëm i apelimit, pasi vendimi është ankimuar nga komisioneri publik. Gjithashtu KPK ka vendosur vetëm në një rast pezullimin nga detyra për një periudhë një vjeçare, ndërsa për 17 magistrat procesi ka përfunduar pa një vendim përfundimtar. Në 33 raste është vendosur ndërprerja e procesit pa një vendim ndërsa në të të është vendosur pushimi vetingut. Procesi pati një periud të remujur ndërprerje më përshkak të masave anti-Covid, ndërsa me rifilimin e punës KPK ka hedhur në shortin për shqyrtimin edhe të 120 subjekteve të tjera, kresisht të gjukatave të apelit. Nga anë atjetët të, të shkarkuarit vjojnë betejen me drejtsin, duke u drituar të gjithë gjukatës e Strasburgut, për të goditur ligjën e rivlerësimit kalimtar për gjyshtarët dhe prokurorot.